Mirë se vini në lidhjen e shkurtër, kjo është e para për vitin e ri. Viti i ri është 2017, i cili nisi të dielën e 1 janarit. Janari merr emrin nga Janusi, zoti i fillimeve në mitologjinë romake. Romakët pas Republikës u kthyen në Perandori. Perandori i parë i Romës ishte Augusti, ai ka dhënë emrin Gushtit. Gushti është i qetë në Tiranë sepse njerëzit janë në plazh. Plazh dakord, por në Shqipëri oferta përfshin edhe disco. Disco Disco është një këngë që këndon Elvana Gjata. O sa mirë, por kërcen me shoqjet. Me shoqjet është batut nga në fillim të verës. Verës po ja hoqet tapën, do ta pish. Pish i thon se i ka syt dikush, i ka syt empret prej agurve për të prerë mishin andau nga kafsha. Kafsha quhet me dashuri dikush, është i fort, paske qenë Ilir Meta po hohen me mallëngjim ca socialist. Socialistët janë në pushtet edhe në Portugali. Portugalia festoi në verën e 2016-s fitoren e Europianit. Europiani ishte ngjarje e madhe edhe për Shqipërinë. Shqipëria u paraqit mirë jo vetëm në fush, por sidomos në tifozëri. Tifozja rike pushtoi mediat botërore me foto në balkonin e stadiumit. Balkoni i Julietës është ndër më të famshëm në botë. Është botë egër, na paralajmëron Redoni. Redoni është edhe Marc Cognacu. Cognacu është fshat në Francë. Edhe në Francë socialistët janë në pushtet pa LSI-n. LSI kishte slogan të ecim më shpejt. Shpejtësia në anglisht quhet speed. Dhe ne sot dëgjojmë Speed of Sound nga Coldplay.